Pas lajmit të transmetuar pak ditë më parë në Mat Televizion në lidhje me gjendjen e degraduar të rrugës nacionale Skuraj Burrel, ka nisur mbushja e gropave me asfalt në të gjithë aksin. Firma që e ka për mirëmbajtje këtë rrugë po bën mbushjen e të gjitha gropave që nga Skuraj e deri në hyrje të qytetit të Burrelit. Lidhur me këtë zhvillim, drejtuesit e mjeteve thonë se kompania në fjalë nuk duhet të presë sa gjendja e degraduar e rrugës të bëhet mediatike, por ta mirëmbajë ashtu siç duhet dhe siç e ka në kontratë. Segmenti më degraduar mbetet ai nga ura e Ulzës e deri në qytetin e Burrelit, ku veç gropave ka dhe deformim të karrexhatës si pasojë e uljes së tokës. Ndonëse ka rënë fluksi i automjeteve për shkak të rrugës së Arbrit, ky segment vijon të jetë i frekuentuar për shumë banorë të qarkut Dibër që udhëtojnë në drejtim të veriut të vendit apo qytetit të Durrësit. Pasi është bë një lajm për mediat, edhe kanë ardhur dhe kanë hedhë disa vene për me mush gropat, po nuk është fare zgjidhje kjo. Nuk është zgjidhje në këtë rrugën tonë. Nga Skura e në Burrel. Rruga është shumë copë-copë. Plot do njëri veshet plot, sepse si po e shikon, është copë-copë, prapë se prapë, vetëm kanë rimush disa gropa që kanë qenë shumë skandaloze, po prapë është e njëjta situatë është, nuk kanë bërë si lloj zgjidhje me këtë. Nga gjithë ky peizazh lëvizin turistat. Rruga nacionale Skuraj Burrel prej vitesh vijon të jetë në gjendje të rënduar, edhe pse çdo vit lëvron qindra milion lekë për mirëmbajtje nga autoriteti rrugor shqiptar.